Infatti, non si muove, normalmente ne c'è un'emozione molto malsa, her të tjera. E teatri kukullave është hera e dytë që shfaqet këtë vit, dhe më thonë se ne me teatrin e kukullave e kena më të thjesht se kena dhe repertor. Kena dhe anketat dhe dhia në fillim të shkurtit, dhe në fillim të marsit, aqë pat me mundësi, kurse sot e rikëthej me gishtëzën. Gishtëza është një pjesë që e kanë zgjell vetë fëmijët dhe duke i pyet ato, ne kemi arritur në konkluzionin që gjëja që i tërhek më shumë është gishtëza. Është e punuar me shumë dashni sepse unë krejt stafin e teatrit kukullave i kam top, i kam shumë të mirë, janë shumë punëtorë dhe e donë. Dhe një punë kur duhet me krejt dashnin e vetë, kur dedikohet tjetri, normalisht që bëhet një punë e bukur. Unë e kam pa, është vërtet shumë e bukur, sot ne e japim po thona një premier të myllun, se nuk dija si me e quajt tashmë, e japim për fëmijët e stafit ton dhe fëmijët e gjithë gazetarëve. Tashmë kena bërë traditë që të partë që japin mendimin dhe shijojnë shfaqjet tona janë fëmijët e gazetarëve edhe fëmijët e stafit. Tash të po pyesim edhe ata se çfarë na thon, po inshallah kanë me të kënaqur.